Jemi në qytetin e Podujeve, Skënder Swishta, 6 antarë. Qëtu ku jemi në, po e shojmë kushtet e në shumë trona, po më shumë po mësojmë nga Skënderi, nga familja ti që shpojtlen. Skënder, që shë? Po e mirë, më pëtë thonë se une, ku e më të gjotë që në përmjek jëmë. Pse? Pse, për momentin më rokë dhe... Qëka të rokë? Nuk di unë e kërë më në bubë vedia kajtë. Që sa kohë? Pikolla, pikon... Kërme vite është, i kam dokumentat kërhej. Jo, i kam dokumentat një këtë kërhej. Emri ju i zëj? Merisha, he. Merisha, a mund është më da thëmë dhe fjallë që shpërët? Po, shpërëtoj në fërësijet në sy. Me bolë ku përnuve dhe atë gjithë ku një më nuk në përshpja të huja. Ku barë me ku përnuve për dëre, për qëta është jolla së për mërë. Përshpi ju. Në hongër me pijin ambi zëtët ju më nuhe, dheri që tash. Ku më gjithë edhe njerë i kërkesë përshpi, për ju të besorë dhe asë më ka thirë. Kush asorë, bëllëndim asociali këna morë në atë gjithë. Ma shumë i këna morë. A jam një mërë në e kusht tjetër? Valla jë, vesh me mundësi që ku punu dhe me. Kësë mutë, a i tjetër veç më delu. A i tjetër? A i kunati. A ta e dinë, unë i këmë dhënë këtë, unë i këmë mundë se a i delë. A ta shë i vëzëllë, nuk është, nuk mëzë kështu, diçka e dinë keqë, asë nuk është i bëkeqë. Po vëzë delë herët, para 5 vetë. Kthehet se ko goll e hiq, vëq furë që ashtë në furë, del. Po, që në me po kështë të thuët se ku s'ko, a moj është. Qedin edhe, a me zekta i kam, a i ko për 59, 62. 61 pas ka bërë, ty bëse prapë. 59. Vjetën me ju edhe. Po, a i ko që ato, atina janë nërëqin, atin që shtu gjam një që të se... Në farë njëtë, ba mirësi, atë shkurt, atina janë nërëqin a neve ju. Ola, kush, vëlloj, kur së shkoj me nëjtë, kur? Shpi, me dola së shkoj me nëjtë të të mi, qatës. Vëlloj, këmë lë. Vëlloj, që të djerni, djolli bide, zë e më thirë, ajde, ajde, pijen i kofë, shkurva. Biku që kemë arbrisha, unë thash arbrisha që më thirën për një kafe. Qa që më shuazë e kur që të rrinë në shkollë, ose që të dalë një sinjere, marë dalë uri marë me grepë, po marë me fare. Po tash edhe sy, edhe më ka ndonë. Së më shuazë tash bashkë me një. Qa të që? Qa në për ljekë kam, dokumentat që me po këtë i kam. Kretë, vëllë me parë, me duhet me shku. Tu ka porë zbohen, veç unë se avupi familjen tem e kam, unë një më familja jenë, dojtë e mi gjallonë. Shpi së të marën kërkush? Kërkush së marën shpi me dojnë me lipë, me thonë o marën ma që të shpi se ju me të së kakë. Jo, shalla e në shumë shpandete dhe pe juve që i në qujnë, jo, na kene po. Hish më së bohës të se kam dertë, 99% jemë që së më bohët. Na këna orë më të bohë shpi. Falem në derët. Në derët, shumë. Rejullë. Në 9%, jo për 100% për bodhë shpia. Falë. Në da më treqim, dështë me shkoj të kupuna, pëse da qa me shku dhe qa s'kam qa shkoj të kupuna. Në gjë burri, kësë shëhe dhe nuk shëhe njërë, në shtekë që qësë burri të më rëzëm shkollëve, më rëzëm qytetë, dyërë më ka rëzëm qytetë, mos e këmë lëmë. Njërë në partë, më rëzëm e kam qytetë. A vetë ku punua, sa ku mujtë, këtë shumë doshme, po së këmë thonë, hajë, se nështë ta bëj vetë, dhe që ka për jështë shumë. Për hajë. Për hajë. Për hajë.
Kush e pram të përbohat kjo familje me shtëpi të re. Falë bashkëpunimit të mes jetima Balkanit edhe kuvendit komunal të Podujevës. Nga memorandumi që kemi në nënshkru, po ndërtoni se 6 shtëpi këtu në komunën e Podujevës. Njëra prej atyre është kjo. Komuna participon me shumën prej 5.000 euro. Pjesën tjetër ju bëmirës për mes jetima Balkanit. Familjes për haju kuftë. Sa ma shpejt vim me adhon qelsin e shtëpisëve. Ne po vazhdojmë në për familje tjera. Inshallah, Zoti.